Do ndalemi më gjerësisht tani tek çështja e integrimit të vendit, por edhe për sa i takon kësaj ngjarjeje në vendet e rajonit. Të ftuar në lidhje me këtë kemi analistin Aleksandër Çipa që na bashkohet në studio. Zoti Çipa, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, kënaqësi. Atëherë le të ndalemi fillimisht tek ngjarja politike. Kemi një javë të ngjeshur që lan pas me vendimet e më saktë mos vendimin e mbledhjes së krerëve të Unionit për sa i takon zgjerimit të Bashkimit Evropian, nga ana tjetër një Zaev i cili i qëndron asaj që kishte paralajmëruar dorëheqjes, largohet, lën një qeveri tranzitore 100 ditore që do të çojë zgjedhjet parakoshme vendin më 12 prill. Kemi edhe një Shqipëri që nëse i referohemi ministrit të jashtëm të tyre zotit Gent Sakaj nuk pati një paralajmërim për dorëheqje të askujt, qoftë ministrave apo kryeministrit, dhe një delegim të fajit në Evropë. Si e shohim këtë situatë, si mund ta lexojmë? Po mendoj që kemi të bëjmë me dy forma të shprehjes së demokracisë në mënyrë të ndryshme. Maqedonia praktikisht veç vendimit politik për kalimin në zgjedhje të reja, mendoj se është shprehja e një vullneti të unifikuar të partive politike të gjithë Maqedonisë së Veriut për të ruajtur ecjen, kahun e integrimeve euroatlantike. Madje në deklaratën që pasuan pas takimit të krerëve të partive politike në Shkup, kjo gjë jo vetëm u tonua nga të gjithë protagonistët politik të partitokracisë aktuale në Maqedoninë e Veriut, por u konsiderua si një deviz gjithë bashkuese e forcave politike pavarësisht nga diferencat midis etnive që e përbëjnë këtë republikë. Mendoj që diçka e tillë duhet të rikthehej në vëmendjen dhe në artikulimin publik edhe politika shqiptare, sepse është një çështje që duhet të përcaktojë edhe një patundshmërinë e devizës sonë politike, është kauza më e rëndësishme në 100 vjetëve të fundit të prirjes natyrale të shqiptarëve për të rikthyer në bashkësinë e origjinës, në bashkësinë e përkatësisë si kontinent. Ky është leximi i parë politik. Leximi i dytë ka të bëjë me diferencën, me atë kontrast, fatkeqësisht ne jemi pjesa e prapambetur e medaljes për këtë gjë, ku Maqedonia e Veriut respekton funksionimin e demokracisë si ndërgjegje, ndërsa në Shqipëri duket se kjo jo vetëm që nuk është prezente, por praktikisht nuk po bëhet si e tillë në kushtet kur merret një sfidë e tillë e vonesës së kalendarit të integrimeve. Do të ishte natyrshme që partitë tona politike pas vendimit negativ të Bashkisë Evropiane të reagonin ndryshe, me një sjellje dhe me një performim ndryshe, sepse pavarësisht se nuk kishin disa nga pretendimet që ngren zërat e opozitarizmit në vend, ato që vonuan të, por më së shumti ishte kriteri gjeopolitik i cili e udhëhoqi në princip Francën për ta refuzuar kandidaturën e Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, ashtu si kundër ishin dhe disa kërkesa specifike të dy vendeve të tjera që u bën zyrtarisht pengus të marjes së statusit të kandidatit për antar në BE. Dhe këtu e kam fjalën kryesisht për Danimarkën dhe Hollandën. Megjithatë, politikisht, kryeministri Rama, në kushtet kur ka qeverisur dhe vazhdon të qeverisë në mandatin e dytë, pa pengesa nga opozita dhe aq më tepër nga një opozitë që është prej më shumë se 7 muajsh jashtë institucioneve politikëbërëse të vendit, do të duhej ta kryente një akt të tillë moral, një akt që do të rikthente përsëri shpresën e demokracisë funksionale në Shqipëri, do të rikthente njëkohësisht shpalosjen e ndërgjegjes së reagimit dhe reflektimit politik dhe demokratik, dhe mbi të gjitha do të sillte një ekuilibër të brendshëm politik në vend. Një ekuilibër i munguar, një ekuilibër i cili e ka shndruar në përgjithësi gjithë imazhin e demokracisë sonë në një mostër të pakrahasueshme, as me përvojat më pashme dhe fatkeqësisht as me shembuj të përngjashëm. Në qoftë se i referohemi kryeministrit, ai tha që Shqipëria nuk ka kohë për të humbur në pyetjen që i bën gazetarët në lidhje me dorëheqjen nga posti apo për një votim për mosbesim ndaj tij në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Nga ana tjetër kemi edhe një opozitë që akuzon drejt për drejt kryeministrin Rama si përgjegjës për moshapjen e negociatave. Zoti Basha në deklaratën gjithashtu përshtyp thandër të tjera që disa vende të Bashkimit Evropian gjithashtu nuk i besojnë më as raportimit të komisionerëve për sa i takon plotësimit të kushteve të vendit tonë për sa i ka kërkuar Bashkimi Evropian që në qershorin e vitit të shkuar. Të pretendosh se nuk ka kohë për të humbur, kur njëkohësisht i jepen prova të riciklueshme të vonesave të pafundme, kjo tingëllon disi groteske. Në fakt, kryeministri Rama duhet ta fitonte kohën me vetveten,
dhe natyrisht mos pretendoj se është koha në dispozicion të përhershëm të ti. Dhe politikisht kjo duhet lexuar korrekt. Aktualisht mendoj që do të ishte më hijshme për kryeministrin Rama të jepte një provë, ashtu si kundër ja kanë kërkuar disa nga partnerët më të rëndësishëm rajonal. I fundit në këtë listë ishte kryeministri i Italisë Conte në vizitën që bën në Shqipëri, se i përket shumicës politike të këtij vendi të bëjë një hap prapa për ta rikthyer gjithë sjelljen dhe veprimin politik në vend në një pistë në të normalitetit dhe jo në një situatë realitet të anormalitetit dhe të absurdit politik si kundër është dhe si kundër vazhdon. Nga ana tjetër, opozita, pavarësisht se është në legitimitetin e vetë natyral të opozitës për ta kërkuar largimin e kryeministrit, mendoj që ka çasti të jap disa prova të tjera të bindshmërisë politike për kapacitetin që zotron, të projektit politik që kërkon të implementoj dhe mbi të gjitha të kapacitetit në nivelin dhe në lartësinë e ekspertizës politike që duhet ofrojë një alternativë qeverisës. Këto të fundit mendoj se në perceptimin publik dhe natyrisht edhe në bindshmërinë e elektoratit ende mbeten të pamjaftueshme për të dhënë besim. Por besoj se gjithsesi ka ende një pikë të përbashkët që bashkon si shumicën parlamentare ashtu dhe opozitën. Dhe ky është Bundestagu gjerman që i bën palët bashkë në plotësimin e 9 kushteve, ku me sa duket të dyja palët janë të angazhuara që të shkojnë deri në fund. Në konferencë kryeministri vetë u shpreh se janë të gatshëm të plotësohet çdo këshillë edhe nga Bundestagu gjerman, duke quajtur atë aleatën më të afërt të vendit ton në negociatat që pritet të hapen në mos në fund të vitit, sikurse është parathën tani nga vendimi i këshillit të krerëve në maj të vitit që vjen, por nga ana tjetër edhe opozita shprehet gjithashtu e gatshme për të qenë bashkëpunuese, por ky bashkëpunim ka një ngërç që quhet reforma zgjedhore. Si pritet të vijë? Po, siç e kemi vënë re, deklaratat paraprake që kanë pasuar si nga shumica e Partisë Socialiste, edhe nga opozita që kryeson zoti Basha, janë deklarata që nuk lidhen me thelbin ndryshues të sistemit sikundër e pretendon shoqëria dhe në shumicën e rasteve partitë të tjera që e formësojnë spektrin partijak të vendit. Dhe kjo është me sa duket një nga marrëveshjet paraprake në heshtje që dy protagonistët kryesorë politikë byrës kanë bërë. Sepse si pas të gjitha gjasave, ata nuk do të aprekin sistemin elektoral që ka pasur dhe vazhdon të ketë në fuqi Shqipëria. Sikundër, do të pretendojnë të fusin disa amendamente që regulojnë mënyrën e administrimit të procesit zgjedhor dhe procesin e nxjerrjes së tij nga kovonesa në aktin e numërimit dhe në afishimin e rezultateve. Nga ana tjetër, do të investohet, besoj, në pikpamjen formale, ngritja e një administrate zgjedhore e cila mos jetë kaq e ndarë politikisht dhe partiakisht dhe të evidentojë atë vullnet politik dhe shërbestarie partiake që ka realizuar në të gjitha turet zgjedhore të deri tani. Kjo mbetet për tu parë, por duke parë se Shqipëria ndodhet një pikë e zezë që kontraston me realitetin kaq pozitivist që shfaq më së fundi dhe rajoni, kam këtu parasysh procesin zgjedhor që zhvilloi Kosova, i cili është një kontrast i fuqishëm brenda të njëjtës etnie, se në shumicën e rasteve shqiptar ata dhe shqiptare dhe ne, por kemi dy përvoja dhe dy realitete të ndryshme. Njëri i shëmtuar ashtu si kundër është realiteti jon, dhe tjetëri pozitivisht i krahasuar, pse jo me praktikat anglosaksone të proceseve zgjedhore. Madje duhet ta them se koha e numërimit dhe realizimit të procesit zgjedhor në Kosovë është një shëmbëllesë, një kampion tipik i modelit anglosakson të votimeve. Zoti Çipa, unë duhet t'ju falenderoj për përgjigjet që na dhatë dhe kohën që ndatë me ne nëpërmjet këtij ditari. Faleminderit.